140 familje të lagjes Iliria në Shkodër do të përfitojnë fal investimi që po kryhet nga OSHE-i në Shkodër për ndryshimin e linjës së 20 kV. I pranishëm në inspektimin e punimeve që po kryhen nga OSHE-i në Shkodër ka qenë deputeti Benet Beci dhe drejtori OSHE-is në Shkodër Arman Xhuka, i cili ka dhënë detaje në lidhje me investimin që zgjidh përfundimisht këtë problematik të kësaj lagjeje. Në vijim të përmirësimit cilësisë transmetimit energjisë elektrike, në këtë zonë po eqim linjën e 10 kV dhe po vëmë një linjë që është shumë mirë me stabilizuar 20 kV, ku komplet lagja e sipër me këtu do të ketë energji dhe nuk do të ketë më stakim nga atmosfera. Pra, kjo linjë kalon nën tokë dhe nuk ka ndikim atmosferik. Do të jetë shumë mirë më i ulët niveli i defekteve. Nga në tjetër janë vetë banorët dhe përfaqësues të komunitetit të cilet kanë shprehur falënderime për OSHE-in, për këtë investim që po bëhet tashmë realitet. Është shumë e rëndësishme se është një komunitet i vjetër, është një komunitet që ka vujt shumë për elektrikut, për keshë që me tonë s'kena pas energji elektrike, që ka mujë fillot e shtatori e deri në sahin të marë, si su të zete koha. Në gjithate, e falimderojmë, së me tonë, deputetin tonë, i cili në ka pështet, për këtë punë, falimderojmë për drejtorin që mua di fjallë. Furnizimi me energji elektrike në këtë zonë paraqiste vështirësi sa herë kushtet e motit nuk ishin të favorshme. Investimi parashikon jo vetëm ndryshimin e transformatorit, por lidhjen e sistemit të energjisë me linjën 20 kV.